Mirëmëngjesit të gjithëve, ju njoh në vazhdim me fleshin informativ. Çmimet e ushqimeve dhe karburanteve pritet të rriten sërish në muajt në vijim. Sipas raportit të politikës monetare të Bankës së Shqipërisë, inflacioni pritet të shkojë në vlerën 7.3% nga 3% që është objektivi. Pritjet për inflacionin në vend gjatë 3 muajorve të fundit janë rritur më shumë për të papunët dhe për individët me të ardhurat më të pakta dhe me arsimet më të ulët. Konsumatorët vlerësojnë se inflacioni i pritur pas 2 dhe 3 vitesh do të jetë përsëri i lartë, përkatësisht 3.3% dhe 4.4% nivel ky bi objektivin e BSH-s. Edhe bizneset presin në shtrëngim të produkteve ushqimore, Banka e Shqipërisë analizon se gjithçka ka ardhur si pasojë ndikimit të pandemisë në zinxhirët e shpërndarjes së mallrave dhe së fundmi nga pasojat e luftës në Ukrainë, faktor që kanë rritur pasigurinë në tregjet përkatëse. Rritet çmimi i karburanteve. Bordi i transparencës ka vendosur të shtrenjtojë naftën me 5 lekë për litër, kurse benzinën me 10 lekë për litër, që prej orës 18 të së dielës. Deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, 1 litër naftë shitet me 237 lekë, kurse 1 litër benzinë me 234 lekë. Bordi ka vendosur të ulë çmimin e gazit, që do të shitet me 90 lekë për litër nga 100 lekë që ishte. Publikohen pamjet pas atentatit me armë zjarri ndaj Lerim Preçit në Lezhë. Iriu ka kërkuar me njëherë ndim nga qytetarët në rrugë, ndërsa policia ka shoqëruar 10 persona, por pas marjes në pyetje, ata u lanë të lirë. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e së shtunës në ishull Lezhë, ku 28 vjeçari Lerim Preçi po udhëtonte bashkë me kushuririn e tij, Klisman Preçi. Ran prej një atentati, ndërsa ende nuk ka asnjë autor të identifikuar. Të dy personat janë marrë në pyetje, por kanë deklaruar se nuk kanë ndonjë konflikt. Policia që nga mbrëmja e së shtunës është duke ushtruar kontrole në disa fshatra të Kurbinit. Sipas hetuesve, ka dyshime se shënjesë të atentatit të ketë qenë 28 vjeçari Lerim Preçi, i cili sapo ishte kthyer nga Belgjika. Në vendin tonë ai nuk është personi i proceduar. Safet Bajri, të cilit i kanë mbetur edhe 10 muaj burg, kërkon lirin. Çështja është në shqyrtim dhe ende nuk është shpallur vendimi. Antari i grupit Bajri ka kërkuar lirimin me kusht, duke i garantuar drejtësisë se nuk do të përfshihet më në krime. Safet Bajri u arrestua në vitin 2018 në kuadër të operacionit Oazi, dhe kjo është hera e dytë që ai kërkoi lirim me kusht, pasi i është refuzuar. Bajrit i kanë mbetur edhe 10 muaj dënim, nga 6 vite 3 ish leu në Bruxelles dhe prej 2 vitesh e 2 muaj ndodhet i burgosur në qelitë 302-shit. Rithemelimi i kërkon gjykatës që të zbardh vendimin e gjyqtares Blerina Muça, e cila pranoi shqyrtimin e ankimimit të Alibeajt. I ka lënë 24 ora fat, në të kundër do të ndjek hapa të tjerë ligjor. Kjo kërkesë vjen 7 ditë para mbledhjes parambajtjes së zgjedhjeve për kreun e Partisë Demokratike. Zëdhënësja e Berishës Florian Agaro deklaroi se PD do të presë deri sot vendimin e zbardhur dhe më pas do të ndërmarr hapa të tjerë ankimor. Berisha deklaroi 3 ditë më parë se gjyqtarja Blerina Muça, që ka në dorë shqyrtimin e çështjes, ka marrë garanci se do të kalojë vettingun. Ndërkohë në gjykatë vijon të jetë pa një vendim kërkesa e Alibeajt për të regjistruar kuvendin e PD-s në 18 dhjetor, si dhe ankimimi për të rrëzuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë, që njohu si legjitim kuvendin e PD-s në 11 dhjetor. Ka donë na fati i regjistrimit të kandidatëve për presidentin e Republikës. Nuk ka asnjë emër dhe kjo bën që të digjet raundi i parë në seancën që do të mbahet sot në orën 17. Socialistët i mbajnë ende diskrete emrat e propozuar në zarfe, ndërkohë që opozita është e përfshirë në dy grupe paralele negociatorësh, të cilët do të kenë si qëllim nxjerrjen e një apo disa kandidaturave konsensuale, që do të kërkonin edhe votat e shumicës. Kushtetuta ka parashikuar që 3 raundet e para të zhvillohen me 84 vota, ndërsa në 2 raundet e fundit, presidenti i Republikës mund të zgjidhet me shumicë të thjeshtë, ku majoranca i ka votat e mjaftueshme për ta zgjedhur e vetme presidentin. Njohu me disa nga titujt kryesor deri në këto momente, për më shumë lajme në Koreale, ju mjafton të klikoni në abc-news.al.